Është tani do të ndrojmë temë, do të shkojmë në Korçë, ku unë do të lidhem drejt për drejt me kolegun Roland Beqiraj, do të flasim aty për një bilanc të aksidenteve që kanë ndodhur për gjatë kohëve të fundit, që janë regjistruar 17 aksidente në Korçë, 3 prej të cilve me pasoj vdekje. Njësër ngjarësh në fakt kemi përcjell nga Korça edhe gjatë ditëve të para që në hyrje të kësaj jave, por edhe fundjavën që lan pas, përfshirë aksidentet, përfshirë arrestime të personave të cilët të merren me trafikun e emigrantëve të palishëm, por për të bërë një bilanc të situatës se çfarë ndodh nga qyteti i Korçës, unë do të lidhem tani drejt për drejt me kolegun Roland Beqiraj. Atëherë, disa prej këtyre aksidenteve, 3 prej këtyre 17 aksidenteve që janë shënuar kohët e fundit, janë me pasoj vdekjen. E kemi në lidhje të drejt për drejt Rolandin? Po, përshëndetje. Po, Roland, përshëndetje. Mund të bëjmë bashkë një bilanc të 3 muajve të fundit, nuk janë pak 17 aksidente, 3 me pasoj vdekje janë të shënuar në Korçë, në këtë rreth. Po, janë pra një duke folur me gjuhën e shifrave, janë 17 aksidente. 3 janë me pasoj vdekje, ndërsa pjesa tjetër janë të gjithë tjerët janë të plagosur. Megjithatë, ajo që në bilancin që ka vërë policia e qartë, drejtoria e policisë qarkullimit rrugor, drejtoria e policisë qarkut Korçës, bien një sy në sy një diçka tjetër. Vetëm një aksident me pasoj tekje dhe nuk ka të plagosur, është përplasja mjet me mjet. Dhe gjithë viktimat të tjera të aksidenteve janë këmpësorë dhe mjet. Po. Është pra janë marrë masa, Roland, janë marrë masa për të parandaluar në rrugë ka patur ndonjë ndryshim, le të themi, se më duhet ta mbyllim shpejt këtë lidhje bashk. Çfarë është bërë për të parandaluar aksidentet pas 3 muajve? Përveç kontrollave policore që janë shtuar, duke rritur edhe sigurinë rrugore me kontrolle logjistike, pothuajse nuk është bërë asnjë. Pasi aty çështja nuk është policore. Në rrugën kryesisht Korç-Pogradec, ku shënohet dhe numri më i madh i aksidenteve, aty nuk ka as edhe një masë paraprake se ku duhet të kalojnë kalimtarët. Aty ku kalojnë kalimtarët, kalojnë automjetet. Dhe viktimat janë kalimtarët dhe biçikletistë. Po. Pavarësisht se është e pajisur me sinjalistik, qoftë vertikale, qoftë horizontale, problemi është të jetë i mpretë dhe duhet një zgjidhje emergjente dhe e shpejtë.